ta shohësh feminilitetin për te të dukshmes është ftesa e aktivistes Elga Mitre, e cila ka ekspozuar në salon e qendrës për hapje dhe dialog, vizatimet dhe grafikat që në qendër kanë gruan. Silueta dhe portrete her bardhezi e her me ngjyra, shoqëruar me vargje, janë mënyra me të cilën ajo ka zgjedhur të përcjellë mesazhin e saj në muajin e gruas. Unë nuk jam objekt. 31 punimet e Elgës sjellin gra që nuk kanë frikë të zhveshin shpirtin, duke mos i fshehur pa përsosmëritë e trupit. Kam dashur që të sjell figurën e vajzës dhe të gruas, e cila është shumë herë më komplekse. Për mua vajzat janë të forta, ato janë shumë kurajoze, ato mund të vendosin vetë për veten e tyre, dhe kursesin nuk duhet të shihen si objekte. Prej vitesh aktiviste të drejtave të njeriu dhe veçanërisht të grave, Elga e ka parë artin si një formë më e butë e aktivizmit. Kam vendosur që të përdor artin si një mënyrë, ndoshta pak më e butë, për të ardhur te publiku dhe për të ngacmuar tema që shpeshherë janë të ndjeshme. Barazia gjinore nuk është një temë shumë e thjeshtë. Përgjatë dy viteve të fundit në Shqipëri kanë qenë disa protestat kundër dhunës ndaj gruas. Rastet e abuzimit të vajzave kanë nxjerr shpesh në shesh protestuese femra, të cilave u janë bashkuar edhe meshkujt. Mitre thotë se protesta mund të çojë publikun në këmbë për disa ditë, por ajo që mund të japë rezultate konkrete në terma afatgjatë është ndryshimi i narrativës dhe pranimi i kufive të tjetrit. Ne nuk mund të dalim në protestë çdo ditë. Ne nuk mund të dalim të protestojmë në mënyrë të përditshme. Unë nuk mund ta ndryshoj vetë me botën. Ajo çfarë unë mund të bëj është të bëj një pjesë të vogël e saj që di të bëj më mirë, për ta mbajtur çështjen e të drejtave të grave, të drejtave të njeriu, të barazisë gjinore, të dhunës me bazë gjinore, të dhunës në familje, si një temë e cila duhet të na shoqërojë ne dhe të gjithë brezat, sidomos brezat e rinj, të na shoqërojë çdo ditë. Ekspozita Shpirtra të zhveshur e hapur për publikun prej 8 marsit mbyll si parin të martën.